Po, përshëndetje Brikena për ju në studio dhe për gjithë shikusit e televizionit publik të Kosovës. Jemi këtu në Istë ku për pak qaste fillon Trail Maratona 27 që organizohet për ndërte e po 5 prillit. Jemi këtu me kryetarin e këshillit organizativ të garës, zotin Fikret Shatri, me të cilin do të zhvillojmë një bisedë. Përshëndetje Fikret dhe mirë se ju gjejmë në këtë kohë të bukur. Përshëndetje për ju dhe gjithë shiqusit e Radio Televizionit të Kosovës. A mund të na tregoni si do të zhvillohet kjo garë dhe sa pjesëmarrës e nderojnë këtë edicion? Po, është edicioni i dytë në vazhdim e 23 viteve që i kemi mbajtur fshatin Tomoc. Do të thotë janë 3 disiplina të cilat do të vrapuat sot, 28 km, 13.3 dhe femijet për epopen, 1.6 km. Total sportist që do vrapojnë fmi dhe të rritur, janë rësillet rrët 250. Krasë për kujtimit dhe respektit për gjithë dëshmorët e kombit, çka synohet tjetër me organizimin e kësaj gare? Po normalisht, ne kemi mendu që përmes evokimit të veprave sublime të dëshmorëve të kombit dhe vepre sublime të dëshmorit të kombit i Zërshatri, që t'i dhëm impact qytetit tonë t'i Stogut, ta shpalosim atraktivitetin e bjergjëve t'i Stogut, të nëzitim impact për turizm, do të t'jen një mëri faktorësht, të cilët ne mundohemi përme kësaj gare që me mjadhon qytetit ton, mjadhon Istogut ton. Faleminderit Fikret për bisedën dhe suksese. Respekt dhe punë të mbarë.